Më hoqë nga shkolla, unë gjatë kësaj kohë, para kësaj kohë, kësha filluar të bia gjizit. Edhe këndonja, në shkollë kështë qenë shumë aktivizuar në të veçare, po i bia dhe gjizit këshu, edhe pasaj vazhdova, duke edhe në gjizit, për të kohë, shkoj u shtarë, në tjerë u shtriu aktivizova pa kohë me atë klubin, kinoklubin e kombinatit tekstileve, që ishte në Berat. U ktheva që andë, ati kam qenë edhe gjithë bandist, kam qenë edhe këngëtar në këtë klubi. Se që më merim ata. Edhe e sada profesioniste në atë kohë e Beratin ka qenë amatore, nuk ka qenë profesioniste. Në ato vite është bërë, 73-74 është bërë profesioniste. Edhe këthejmë në fshatë, sa këthejmë në fshatë, këmë në të aktivitetet kulturore, në të të pashë, si që janë ato të fshatit këshu, estrada, teatro, aktivitetet. Pse kishte në fshatë, kishte aktivitet? Shumë. Kishte, vinin nga Korça, po si, ishte juaj? Si të vinin nga Korça, jo. Neve benim aktivitetet, shiko se... Ne dhe bënë shumë aktivitetet. Do me thënë, si të filmi zonja nga qyteti? Po. Ishte vërtet ajo, ashtu ishte në fshatë. Sa i duke që si fshatë filmash? Bilem ajo shumë pak. Ajo shumë pak. Ajo është shumë pak. Më shumë akoma kishte. Më shumë akoma kishte. Kishte shumë aktivitetet. Ne ishim një brezi, datë lindja, 52, 53, 54, ishim një brezi që ishim shumë të dhenë në të kohë. Edhe u liruam, po thuaj se në fushët e katë, liruam të tërë nga Austria. Edhe filluam aktivitet, vilem kemi patur një estradë shumë të sukseshme, sa Radio Korça filloj të ajepte numëra për numëra në të kohë, edhe në inqizoj aty në dhenë. Këto aktivitet, unë atërë i bje edhe gjezit me estradën, edhe këndonja, edhe në i paradi, edhe në i numër skejtë që këshu. Pas taj, në shtatori 75, së fillova të vatat në kurs për një klarinet. Fillova klarinetën. Dërko, kisha dhe klarinetën e gjezin nga të dy anët, nga të dilë dhe shkonja unë. Po përfitova shumë atërë, sepse vinja me gjezë për shikonja se qarë benë, se vinja me të ndryshumë muzikantë. E mësonja si i binë për njerë, kjetë i njerë. E në 76, kërësor 76, su ka filluar direkt për një vitë. Ka filluar vinja në përdasma, në koncerte, gjera këshu, me klarinet. Veje në orkestra të dasmave. Pasaj, jo dasma, po këto aktivitetet.